I trish deri në fund ishte fati 67 vjeçares Liliana Sema nga fshati Ferra si Fierit. Ajo ndroi jetë vetmuar në banesën ku jeton, te pjesë një godine të braktisur dhe të shkatruar. 67 vjeçare u gjete pa jetë nga familjarët e saj brenda banesës së rënuar në Ferras të Fierit. Ajo jetonte në kushte të mjerueshme, por më e vështirë ishte jeta e saj në këto dita sarta që mbërthyen vendin. Vëllai dhe motra e Lilianës thonë se e gjetën të ngrirë dhe sipas tyre ajo ka vdekur nga i ftohti. Sipas tyre 67 vjeçaria nuk ishte me se të ngrohej pasi i kishin ndërprerë energjinë elektrike. Ne e gjetëm të ngrirë në ftoma. Ja kështin e gjurë drita të skis në këtë pagonte, unë e gjitha të ngrirë, herë i doktori, herë ata dekës, këtu, pisave, ka ngrirë aftoma. Shumë me kushtet të vështira, shumë me burtë së murë, vetë ka qënë e së vurë, gjithë jetën, e fëmi si kishe, mirë fare. Nuk e ndimoni fare, motra imi kam ledhu kanache në përru, që në aferra së në nësë, në mëserë. Në atë ka solën. Atje ka dhënë shpyrti motra ime. Në aftoma, ka ndeku motra ime atje, se shbinde jashtë, bindë mbrënda. Askush nuk ju gjend pranë në momentet e fundit të jetës 67 vjeçares. Dy prej fëmijëve jetojnë larg në Itali, ndërsa djali kthehej shpesh aty nga Saranda ku punonte. Ai tregon se nëna e tij vuante nga disa sëmundje. Para 10 ditësh isha këtu jam. Që bëra sherr për ata dritat, që të më lidhni të pak në një dhamë. Mama ime ka patur një pension 70.000 lekësh, vuante na zëmra, tensioni e dha të gjitha këto efekte. Ajo i ka paguar dritat deri në muajin dhjetor. Ata thonë nuk ka paguar drita. Ndërkaq, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike, pyetur nga News 24 për pretendimet e familjarëve, pohon se ndërprerja e energjisë elektrike në banesën e Liliana Semës erdhi pas një debie për 25.000 lekësh i mbartur ndër vite. Sipas OSHE-s, familjarët kishin kërkuar vetë ndërprerjen e energjisë për banesën dhe nuk e kërkuar rilidhjen, as me argumentin se gruaja ndodhej në kushte të vështira ekonomike. Ndërkohë, mjeku ka përcaktuar se vdekja e gruas ka ardhur për shkaqe natyrale dhe familjarët nuk kanë bërë ndonjë denoncim.